kryesor. Unë doja dia, pra kisha një mundësi që të kuptoja edhe unë faktin pse Zoti Basha figuron ende kryetari i Partisë Demokratike, kur edhe ju vete pranoni, ashtu si kundër provohet edhe nga dokumentacionin që keni pru, a i ka të paktën një vit që ka dhe ndërheqin nga këtë funksion. Dhe një pytja konkrete është kështu, statuti i Partisë Demokratike në fuqi në momentin kur Zoti Basha ka dhe ndërheqin, a parashikonte zëvëndësimin e ti nga strukturat e Partisë Demokratike dhe si, në qofë se sigurisht keni mundësit në athoni, dhe si e parashikonte këtë zëvëndësim? Pa tjetër, duke bërë pjesën e partë të ndërhyrjes të pytjes, për jam një përgjigje shkurtër dhe për pjesën e afatit, si që dini, në ligjin e partive politike nuk ka asnjë dispozit që të cilën mund t'i referohemi për depozitimin e dorëheqjes në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë. Asnjë dispozit ligjore. E dyta, mu më intereson statuti. Patjetër do ta referoj. Do ta referoj me gërm statutin. Faleminderit. E dyta, siç jeni ndjeni pas bërjes së ankimit edhe me vendimin për disponim ankimi numër 508, dosja origjinale e Partisë Demokratike që ndodhet në regjistrin e partive politike ndodhet në gjykatën e apelit juridiksionit të përgjithshëm. Ligji për partitë politike citon shprehimisht çdo kërkesë për ndryshimet në regjistrin e partive politike depozitohet në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë. Fizikisht nuk kemi asnjë mundësi për të drejtuar këtë gjykatë me një kërkesë. E treta. Nuk është zgjedhur kryetari i ri i Partisë Demokratike. Kryetari i ri i Partisë Demokratike zgjidhet me parimin. Zoti Sefa, lutem. Do të jap një përgjigje shumë të detajuar. Jo, dakord, po shumë të detajuar. Do vim edhe aty. Do t'i referohem ne. Mendoj që do ishte më e voliçme të sqaronim çfarë thot statuti i partisë. Statuti në atë moment. Mbas kësaj që do të them tani, mund të elaborojmë dhe diskutojmë çka ka ndodhur në fakt. Mbas kësaj që do të them tani, aty do të dalë dhun faktikisht, por do kisha vlerësuar shumë renditjen sipas pyetjes edhe të përgjigjeve. Po nga që e morëm me radhë, po gjithsesi të referojmë konkretisht statutin e Partisë Demokratike dhe fjala është për nenin 46 i cili ka dhe mënyrën se si mund të bëhet, po ta lexoj në mënyrë të detajuar. Pika 4. Kryetari i partisë gjatë veprimtarisë së tij të përditshme i cakton detyra në fusha të caktuara përgjësie në kryetarëve të partisë. Në munges të zjatë kryetari dhe me autorizim të ti, njëri për e tyre zëvëndëson kryetari. Në munges të këti autorizimi, duke përfshirë dhe rasë dorëheqjes nga detyra e kryetarit, sekretari përgjithshëm mbledh këshillin kombëtar, i cili komandon, falë së miku, një nga në kryetarët. Pika 4, një sekundë lutem. I cili komandon në kryetarin që do të drejtoj partin deri në kthimin e kryetarin në detyrën e zgjedhjes kryetarit të ri. Pra, si që jeni në djeni, Partia Demokratike ka pas 4 nën kryetar. Zonjën Duma, Zotin Gjekmarkaj, Zotin Alibej dhe Zonjën Tabak. Zonja Duma ka dhe ndorheqen në datën 9 mars. Zoti Gjekmarkaj ka dhe ndorheqen në datën 7 mars. Zonja Jorida Tabaku në konsultimin dhe në ngritjen që do i propozoi Këshillit Kombëtar emërimi zgjedhja midis dy nën kryetarëve, se do komandonte një, zonja Tabaku refuzoi të marrë përsipër këtë detyrë. Dhe sipas dispozitës Këshilli Kombëtar komandon, nuk zgjedh. Do me thënë, Këshilli Kombëtar është detyruar që të zgjedhë pa tjetër njërin prej, kur ka më shumë se një alternativë. Në këtë rast nuk ka alternativë dhe Këshilli Kombëtar nuk ka kompetencë mos të komandoj nën kryetarin për të marrë detyrat e kryetarit. Është detyrimisht, përsa kohë që nën kryetari është zgjedhur po nga Këshilli Kombëtar, është zgjedhur më përpara me vot nga Këshilli Kombëtar, si nën kryetar, nuk ka më kuptim që njëti Këshill Kombëtar
kur nuk ka asnjë nënkryetar tjetër të disponueshëm, mos të komandojë nënkryetarin. Nuk mund të ketë vakum ligjor dhe drejtues në parti dhe një subjekt politik. Është detyrim. Është detyrim. Dhe kur është vetëm një nënkryetar i disponueshëm dhe i cili është zgjedhur nga Këshilli Kombëtar, është zgjedhur nga Këshilli Kombëtar, ai automatikisht merr dhe drejtimin e partisë, por jo si kryetar i zgjedhur, si ushtrues i detyrës, i cili është deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Dhe po vim edhe te pjesa e dytë e pyetjes, që nuk regjistrohet nën kryetari sipas dispozitës të statutit, për sa kohë që statuti i Partisë Demokratike thotë që kryetari i ri zgjidhet me parimin një antar, një vot. Dhe në rastin e drejtojmë gjykatës me këtë kërkesë, në bazë të dispozitës së nenit 46, gjykata ta refuzon kërkesën për sa kohë që kryetari i ri nuk është zgjedhur me parimin një antar, një vot. Nuk.